Jaku sot e shoqërova me zonjën Eni. Can I see? Faleminderit. E bëjmë rall, po janë të veçanta këto. Sot kemi shpëtimin. Po. Me lulëzimin. Me lulëzimin. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje. Nga qyteti i bukur i Elbasanit. Janë kushurin të parë me njëri tjetrin dhe më thatë që debati nuk do t'jetë dhaq i lehtë mes tyre. Çfarë mund të kenë kushërinjtë e parë problem me njëri tjetrin, çështjen e kalojmë më një herë te kjo. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje gjithë shqiptarëve që po na ndjekin në këto momente. Dhe sigurisht që unë ju bashkohem urimit që besoj edila shqiptare e ka filluar sot. Një urim të veçantë për gjithë besimtarët e fesë islame. Ka filluar muaj i madhërisëm i Ramazanit. Unë ju uroj të gjithë familjarëve të tyre një muaj sa më të mbar dhe të gëzuar dhe të sjellë lumturi dhe mbarësi në familjet tuaja. Gëzuar të gjithë shqiptarëve kudo që janë. Veçanërisht shqiptarëve që ndodhen në Emiratet e Bashkuara. Një përshëndetje të veçantë të gjithë shqiptarëve atje. Zoti Shpëtim. Po, zonja Eni. Kemi takuar disa herë së bashku, por me sa duket pas ka qenë nevojshme dhe domosdoshme bërja një seancë ndërmjetësimi. Faleminderit zoti Shpëtim. Faleminderit zonja Eni. Po, faleminderit dhe zoti Lulzim. E kuptoj që ju keni ardhur me shumë lutje nga ana ime, zoti Lulzim, por unë nuk e duroj dot faktin që ju kushuri të parë dhe nuk flisni me njëri tjetrin. Është e papranueshme besoj. Kështu që unë uroj që ta mbyllim këtë seancë me paqe, por duhet filloj me një komunikim sa më të mirë. Deri tani nuk e kam dëgjuar nga ju. Edhe jashtë patëm disa problematika së bashku, të lutem në këtë seancë do doja një komunikim sa më të mirë. Ju përshëndes nga zëmbra, faleminderit për ardhjen. Zoti Shpëtim, fjala është për ju. Po, zonja Eni. E drejta do shkruaj, nuk mbytet asnjëherë. Lulëzimin e kam prur këtu, jam kushëri i parë. Pra ju vini nga qyteti Elbasanit? Nga qyteti Elbasanit. Po. Dhe lulëzimin e kam prur këtu, po, për arsyen kryesore dhe të vetme, sepse me veprimet që ka bërë, po, është njeri i papërgjeshëm për mendimin tim. Po. Dhe mashtrus. Po. Sepse... Në pronët që kemi... E kuptohet i qa fjallet të dhe mashtrus apo jo? Kyti jo, Ibrahim... Azizolli, po? Dhe jemi petë pjestarë. Po. Orti jetu folkejnë arti. Lulëzimi. Mashtrus që... Gjatë kësaj kohë... A e kuptohet i qatë të sociala mashtrus? Gjatë kësaj kohë... Ja, zoti Lulëzim, do t'ju lënë dhe juve. Dusho e pije, nare, dusho pije se nuk e ke regull pije. Vjetësh, prej 7 vjetësh... Se për që përshidur me gjithë fare fisit muti. Pre rihullu ati se e papërgjeshëm dhe e mashtrus. Na ka marrë... Ta është i lachet italiano në regullë, vjek të Shqipëri, ja fundë dhe i lachet se dhe s'nisë qatë la fosë që bonë. Pa ti fletë... Dhe i fundë i kaset, darë për darë, pitra në la, dhe hajtë... Pra, zonja Eni... Po... Pa shtu se thotë, pa si buka me t'jallë. Prej 7 vjetës, na ka marrë një dosje nga Agencia Trajtimit Pronave Tiranë. Po, kushta ka marrë? Dosja përbëhet pre 27 fletës... Po, kushta ka marrë dosje, kushta ka marrë dosje? Në registrimit Elbasan. Po. Ti ka marrë fotokopje në emër të interesimit se do e rrugulloj pronën me një avokat. Me televizion... Zoti Lulëzim, se nuk e kuptojnë problematikën nëse ju ndërhyni në çdo fjalë. Ta mbaroj njerë, zoti Shpëtim. Tërhyni unë ma tësë, a i nuk t'i qëllë a fosë, do i dali furi ku do dali a i. Po t'i kërcetë që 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 t'i kërcetë A se kupton, mashtru, dhe ti që, a u i ka shatë për tja. Ok, papërgjeshë, mashtru, e papërgjeshë. Por e i futi i kasetin këshu, pra në latë, darë për takën, delë mjesë. Të flasë, urlu atjetë, flasë të pasaj forti. Nuk e ke mërkata në Elbasani, janë televizion klanë. Ore, urlu të gjo e mund të pasaj forti. Jetu i folke, jërti. Të lutem, të lutem, po? Me 27 fletë dhe e shduku. Fotokopjën e shduku. E shduku. Dhe juve thoni i ka shduku lulëzimi. Me të drejtë më linë dyshimi, ku e qoj këtë fotokopje se pse kjo është e 8 pjestarve të Ibrahimit? Sigurisht. E a dhash atit. I them kushëriri tim sa i mante dokumentacionin. Po. Ku e ke dosin e ka malë lulëzimi se do ikte në Tiranë ke një avokat? Kjo ka 6-7 vjetë. Sigurisht, po. E po mirë i them lulëzimit në telefonat, ke marrë do... E a tha ku mërveshti nga dosja, tha... Se ka marrë unë dosin. Sa i marrë me hlarë, e këshu ka thonë gjithë 3 shkimtarë. Edhe e shduku. 53 shkimtarë që ka Ibrahim Rapun Zezoli, këshu ka thonë gjithë kokë më kokë. Se një ka pa një kushërin në parë. Kushërin parë unë të e vlarë, e se kuptonë kushërin parë. Unë jam njeri të suar të se. E ka pa kushë të ka thonë këshu.
Un kam prokurat, un kam prokurat. Do Neni. A jam aki betushëm sa kam prokurat e pjesëtarëve të tjerë, me gjithë ardianin, kushririn tim. Ndërsa ky pse dyshoni te lulëzimi, pse dyshoni? Po, dyshoj. Se te lulëzimi në vitin 2013 formorën pronën, po? Vajtin drejtorin pyjore në Elbasan pa djenin ton dhe mori një leje për shkallitje pylli prej një viti, E shfrytëzoi vetëm ai. E shfrytëzoi vetëm ai. Tani zoti Lulzim, më fal. Nëse ke shfrytëzuar vetëm ti. Ta mora komplet dosjen aty. Po sa merr dot dosjen komplet i mua. Ti mora vetëm ta mora. Po sqaroj me Siratin se un jam mashtrues apo jo. Më mora dot, ta mora dosjen komplet aty. Morë 47 fletë ta gjithë trajtimit pronave. Tani çfarë bora me këto? Po di unë qabare, unë dyshoj se ti, me këtë që merë, ti merë fotokopje dokumentacionit original. Morë dhe originalet, të morë dhe originalet. Morë, zotin Luzim, e ke shfrytzuar pyllin, apo se ke shfrytzuar? Po qa shfrytzuar njëra, a ishte për vete për të pastri. Po tani të lutë, e ke shfrytzuar apo jo? A e di shumë njëse të presësh pyll, si shpo preta i kundështari janë sot, duhet një loj projekti. Ti do ta bëj inxhinier privat. Pa na jo themu që ai s'di çfarë fozi, futi kasetë tra la la burozer. Do rregull kjo. Jo, kjo është e vërtetë zonja. Ka dhënë ilaçet, çam kemu ti, çam kemu. Po të mos të paça kushrit part kam. Po mos ta them ta. Po mos të paça. Ke një përgjigje me të ke. Sipas ti po më përmend ilaçet. Unë jam i smur si 80% popullatës. Po, po. Edhe kështu që si fleti mashtrues. Morë pa supozojmë se të mora komplet dosën. Zoti Lucin, e keni shfrytzuar. Të lutem. Shiko ku je, shiko ku je. Me shfrytëzimin e pyll. Bjerë nërmen ku je. Me shfrytëzimin e pyllit që bëri prej një viti. Po? Na paraqitet në prokurorisë të klaset me palën tjetë. Zora miliona lek. Me familje frakulli që e prutë dhe se. Me frakulli të cilët sot janë pronar të vërtet. Sot ata e kanë marë pronën tuaj për cilën juve jeni në këtë konflikt. Bëjmë lafe me njëri tjetrin dhe fiton një tretë. Kjo ndonë, gjithmonë. Pra ju zjeni, fitojnë familjarë të tjerë. Pajder pia vashavash, pajder. Fakti është, Që e themë, kejnë pra të pajse këton. A ju këtan buke nuri nga buke misit. E vje thot me. Pronën tonë, u dënu nga prokuroria se pa mendimin tonë dhe pa avokat, vajti u paraqit ke prokurori me palën e frakullit. Bën debate, se qa bën në zdim gjë fare. Por atje lulëzimi duhet shkonte me avokat, sepse ne e kishim marrë pronën. Ju ishit pronar pra? Ne jemi pronar të lishëm. Po. Ky nga debati që bëri, prokuroria me ndëhyrje, pas ndëhyrje, e dënon me 8.000 lek. Po them prap, e dënon se pse ka bërë prerjen ty. Bum të rinjë dhe prokuroria. Ky fakti pa kundërshtuqëm. Zotin lulëzim më tha prokuroria, ke falsifiku letrat e pronës. Shikote, vajtë në prokurori. Jo, jo, këte, fakti. Po, aje gjobitur nga prokuroria, thot, apo jo? Po, jo, më, unë jam pazova inspektoriatin e mjetizit, jë e si ti fare, këto. More, a të nove, me fletë. More, aje dënuar, apo jo, tani, të lutem, 800.000 lek. Jam dënuar, 800.000 lek. Po, pikërish, pra, të repur, dënuar, është do t'je ke shfrytzuar, pa të drejt. Po, pyllin që ka qenë prone 8 trashëgimtarve. Po, jam dënuar se kam prerë. Ore, e ke prerë se u dënove, kërsh fakt, prokurie dënoj me 800.000 lek, se të e kështë prerë të rëzur. Se u të shimë, zdo bëjë luft me prekurorët e me gjyëtarët e në pesani. Jo, këtë matë, akuzohesh, se pse ke falsifiku dokumentet e pronsis, kjo pronë është e frakullivet. Dhe ti ke manipulu letrat. Urdoj, thashë, ata nuk kanë asë dhe letre. Po? Urdo letët e mi e ja ku janë këto që këj mi pruri, se e mora në prekurori e mora telefon, bjerë, filan kopje, dhe mi pruri këj, ja të shumë ati. A i thot, bashkëpunove me prekurorin, ti thot, jo bashkëpunove, po ti skupton, prokuroria të dënoj sepse ke prerë pyllin. Po jo prekuroria është të dënoj. Pak më parë fole që unë se kam shfrytzu pyllin. Po. Prokuroria dënoj për shfrytzim pylli. Atere, dhe i pagoj? E ke atë letër. E ke paguar gjithë? Prokuroria me dënoj mua, nuk jenë metrë ati. Të dha dënimin nga drejtoria pyllore, nga drejtoria pyllore. Prokuroria, re. Po prokuroria, pse të rriti ty?
Me thërri se për shkatëroj pranat i tjetë, ke manipulu letra, thë. E pra. Sa për shjarova. E pra. Se, shjarova, autonove, se ke prek pyllin. Ke prer pyllin. Se për të prekuroria, për të prekuroria me hekrat. Për të se kuptonë, thë, që pylli ishte prona jon, që e të shfrizove prej një viti. Atëre, sot këtë pronë, kush e ka? E kam frakullit. Pra, nuk e keni fare ju? Jo, pra, nuk duat të kuptoj, me të se ju u bët pronar njëherë. Po. Pas taj prona kaloj të frakullit. Pra, dhe sot frakullit e kanë dhe e shfrytëzojnë. E të shfrytëzojnë? Juve, në këtë rast, për çfarë bëni fjalë? Pra, prona si në ka fare më të kju? Po, s'kemi me asin ka fare për këtë pomë. Kam thënë më parë, vjedhë që nga viti 1970. Dhe nga arshiva shtetit shqiptar, jo arshiva ime. Po, pra, në rregull. Dhe ju e fituat, pra, zoti Shpëtim, ju e keni fituar sepse unë i kam mbi tavolin. Po, e keni fituar. Dhe të s'po kuptoj, pra, juve u bët njerë pronar. Po, në kohën që ju regjistruat pronën, po, ky zotria shkon dhe shfrytëzon pyllin. Po. E pret pyllin atje. Atë që thash unë. Dhe prokuroria i vendos një gjob. Po, zotria nëpërmjet drejtorisë fyore. Okay. Atëre zotria thot, nuk ma vun gjobën për këtë, zonja Eni. Ma vun sepse pronën e kishim frakullit. Po jo, e kishim ne. Po ky pse hyrin pyll? Se e kishte bërë. Kërish pra, këtë duat kuptoj tani. Se pronë ishte jona. Kur e morë frakullit, mor zotri, se ti tani po luan një çështje. Prona ishte jona. Tani mos luaj këtu me dy porta. Po pra, është pa besuar. A ishtë të përmati kërë që të themun. Prekurien, u kishëm kalzur hipotekën. Po. Ma e me këtu. Altinakon. Bashkë kemi që në ka thirën 6 e gjysëm. Kërë ka vajtë letra prekurien, në ka thirë lërgjimin dhe shpëtimin. Kam kalzua të inspektoratin e medisit, i për që kam kalzur në prekurien. Po. E kam kalzur sepse një kartel që nuk na kishë edhe në hipoteka ne, Altinakoja, po? ja kap inspektoratit medisit. Kur vini në bon impresion neve, me gjithë frakullin, artan frakullin. Po. Të ka të tjetë, është bërë problemi matë atit, dhe mi gjithë si kemi vrarë atë atje. Problemi se në dhejmë si kalemojnë. Atere, ashtu. Për çfarë dyshohet që ju jeni bërë me familjen tjetër? Sepse ja, shpëtimi thot që dyshohet që ju jeni lidhur me frakullit. Ky është takuar, personalisht, nuk do qarë syra. Artan frakullit. Po. Ka bërë bised, dashje, pa dashje, me pa qëllim, unë dyshoj se ky pa dashje mund të ke dhënë informacion, se ato s'kan pas informacion. Por po t'jap prej 90 vjetësh. Ja, ta kem çadër mund t'ja jap, pasi deri ta marrë pronën ky se po ja jap ngarditur. E merr ky dot pronën. Ka lidhje miqësore, don që e lidh. Kush i pranon këto, kush i pranon këto? Star të tjerë. Po? Që jemi. Ky s'ka ashtu, ky as. Pa dashje. As marrë, as informacion. Se ka gazetën e kthej. Mollas nga jam frakullit. A, dhe, ka një lidhje farefisore? Ka lidhje miqësore, tani, unë nuk po them që lidhjet miqësore, ky ka vajtet, pa dashje, apo me dashje, po ka pesh, ku që ti fison dhe gojë mua shua ta aty tjo, jetë me të gjithë që tronë 100%. Da e gojë me sapu, pa në s'ka Shqiprin ato sapu, që da është kapish kushit e mi me gojë. O ku mërvesh me sapu, ti plashë, o ti e rural mërë nga të regonë ti. Ja, qojë unë gjithë dosë, ti ka ja ofenzoni të atëri. Po e njef sapunin ti, me e ke njoftë. Ja, ja, unë e jom, ne ja, ti shqipit e gjonë. Po lere, mës në folë, në të regonë ti prallak. O zotë i rural, ri atje dhe fokë të njeri. Të pjetë kejtë që shumë di. O e mora të dosi nërë. Dosi komplet, me vullat kjoma. Ja dhash i presoni, ma merë mu zonja jeni pronën e i? Jo, nuk ta merë do të në atë formë. I e poshë jale ote? Tu flitet vetëm në një. Se jale i me poshë, shiko. I e të vetëm nga dokumenta që ka mu. Ti bën fotokopje, po pronën ashe imja, edhe ri atje në fshatë. Mirë, do bëj thirrje të gjithë trashëgimtarëve të Ibrahim Rapullë të Zotit. Se ti je nga dhërur në materialet se ti i Ibrahim as i Zotit nuk je. I pronën do ta marrësh pasi të pasur. Nuk merrem më atë. E pronësh. Jo. Me duroj dot mos e kam kësh vit i shkëputur nga shtëpia. 1 milion lek. Ja ka katër fare. Ai se kupton prap çam ka bë. Nga shtëpia, familja ime, as grua, as kalamon, pes kalamon, nga shpital të bëdas. Ti si individ e mashtrus, familjen e ke ndëruar fëmi shumë të mirë, po ti si individ e mashtrus, ti e di që jenë Markat Elbasanit, dhe televizion klanë, ndjek gjithë bota. Të të vitë tur. Do të vitë mesaje. Të të vitë. Ske për të fletër në orë gjumë sot, po ske për të fletër fare mo. Për këtë që për bënë. Po blogarisë unë ty, zero. Jo muar, jo. Pare, ty. Atë lartë, atë korinë është të përkri. Po lere ti e kjeri kotë pare. Dakorë, da. Dakorë, unë jam potë. Ti e plotë. Po. Zire. Me këto që ka bërë, akoma... Po, vazhdo kasetë, në qërë punë. Jo, ti që duhet i vizorë. Vazhdo kasetë. E të vizoj prej viti, mori miliona lekë,
Edhe pjestarët që kemi ne më thot mua, mos je bashkëpunëtor me lulëzimin në shfrytëzim, unë s'ka marrë një gjethe nga pylli, se është 100 hektar pyll. Po bje ka marrë rrë. 100 hektar pyll. Una kush i ka marrë? 100.000 metër katror pyll. Ka marrë rrë. Pyll e shfrytëzoj, mori miliona dhe unë prapo bërë i kejtë. 100 milion, më shumë se 100 milion, ha? Qarë do të gjerësh me këtë ti? Që shfrytëzoj dhe pyllin dhe mori miliona. E shfrytëzova? Ne kemi pagu 20 milion lek. Ja, po të bëjt gjefi të tëre. Ta asë njësë në bërë në këto. Kjo është do të të fari. Ti e dëshmitar? Kjo miliona e shfrytëzoj nga viti 2013. Deri në korrik. Ti ke qenë dëshmitar vetë. Dietës i më thot, unë s'di më maj përgjigje. Kur ti dali pija për shkak. Po ç'a pije e ora kol? Ke vetë ke pyllë ti. Po ç'e vetë ke pyllë ti re. I pe sa hishin e me çunat që ishim gjithë ato organizatorë që rushim pyllin, që i merrshim na buzalomi me dhrun kraç që i kapshim me të prer, ato druneve i kapshim të tjerë që na prisin këtu në jon. Dhe vajtëm i ditëm në zitorin tim, i murëm të të qashim shpi. Organizur, komplet. Ti pyllin e ke rujt me motoshar. Organizur, dhe Danili Shpitarjati Bedisi. Ti pyllin e ke rujt me motoshar. Ka zonë për përëri. Dhe ke shqit me mira metroku pru. Êshtë kushuriri ju ti cili ta kudon, të thot që ti nuk e ke ruaj të rpyllin, por në mënyrë ironike, të thot që e ke ruaj të rpyllin me motoshar. Me motor, a i se kupton akoma, pra e ka rujt pyllin, me motor sharë ka i kuptim. Jo, një minutë, atë e kishim të prishim, një sekundë, lutim. Vetëm të shtrenë dhe të prishim. Për jo, logike. Pak motor sharën për publicitet në duhet. Ja ku jemi në pjesën e dytë të rubrikës Shqimi në Gjyq me seancën e ndërmjetësimit me Zojnë Eni dhe me sa duket konflikti mes dy kushërimeve të parë ka vijuar edhe gjatë publicitetit dhe vetëm gjë është që akuza ishte shumë e fortë për pyllin. Pra, dhe ajo pyetje që unë kam për ju është ju jeni dënuar se keni prerë pyllin si shtot kushëriri juaj apo jo? Jo, jo. Jo. Ata ashtu e kërën atë, unë i kalzohan prekori, të prekori jam një dhe qeshtin. Atere, që të bëjmë pak më të qartë dhe për publikun, zoti Lulzim. Orda? Ta bëjmë qik më të qartë dhe për publikun, sepse pjesa e parë ka qënë gogja e nëzet me s'jush. Fakti është, nuk e dinë që ofse dhe arditi e kuptoj, këtu flitet për një pyll të konsiderushëm, që do të thot gati 300 hektarë. 100 hektar, 100 hektar, pjesa jo në Ibrahimit, mirë, dakord, unë flasë në total, 100.000 metr katror, mirë, unë flasë në total, atere, këtu kemi disa trashgjimtarë, si që përmëndën, dhe ndërko, këta zotri që janë këtu, vinë vetëm nga njëri, prej këtyre trashgjimtarëve që është zoti Ibrahim, Azizolli, qëfar ka ndodhur, në momentin që zotrit janë bërë me vendim të formës e prerë, pronar të vetëm të këti pylli, pikërisht, këtu linë dhe dyshimi i shpëtimit për lullin. Kemi zatur në Artan në telefon. Po. Përshëndetje, zotë Artan. Kënajsi që jemi së bashku. Po fletë me Eni Qobanin, dërmjetëse. Po. Jemi në një seancë dërmjetësimi ndërruar, midis zotit Shpëtim Demullari dhe zotit Lulzim Azizolli. Unë kërkojnë dies para prakish, sepse nuk e kam pasur numërin tuaj deri në këto momente, por me qënë se zotrit vendosën për ta bërë publike seancën e tyre ndërmjetësimit, ishte e domosdoshme në fakt që të merrim dhe një telefonat nga ana juaj, pikërisht sepse jeni përmendur disa herë në këtë debatin mes tyre. Zoti Artan, sot juve jeni bërë pjesë e një trashgjimie që zotrit pretendojnë që është e tyrja, dhe në fakt e kanë të fituar me një vendim të formës prerë. Ndërko, që më kanë prurë një vendim të gjyqtarit zotit Bujar Musta të vitit 2016, ku familia juaj, në qovë se ju keni një lidhje, besoj me zotin Refat Frakulli, ka bërë një gjyqë me agjensin e trajtimit pronave për ndryshimin e vendimit në të cilin këta zotrit, në atë periud, kanë qenë pronar të kësaj prone. Mundet të ditë, lutem, si është e mundur që juve jeni bërë pronar po të njëtës pronë? Dhe ledzoja që ka të dosje në apë, që prokurorie, që ka falsifikimet, që ka gjitha, dhe kështu që s'ka për ndërmjetësim aty, se ata morën pronën tonë, gjyshës tonë, e morën si pronën, gjyshë aty është curit gjyshës tonë, dhe nuk ka pjesëtar të pronën ime.
Pra do të thotë që jeni vetëm ju pronar aty dhe nuk është as shpëtimi as lulëzimi. Apo familjarët e tjerë. As lulëzimi, ato janë letra. Atëre, i nderuar, meqense ju po thoni. E morën pronën ton, e morën me letra falso. Dhe me gjyqin që kanë bërë, që ka bërë Bujar Muça, janë letrat që i ka kësyrë kësimi pronave, i ka kësyrë prokuroria, i ka kësyrë gjitha. Dhe ata, zotërin, ka bërë 12 gjyqe, sot erën të tyja. Ka bërë 12 gjyqe që kanë fitur dot, dhe sot erën të ty. Jo, më falë, unë këtu kam një vendim, të lutem, të formës së prerë, nuk e di nëse juve jeni në DNI, pikërisht që këta zotëri e kanë fituar këtë pronë. Nga zotë Ibrahim Aziz... E kanë fituar... Në 2002-shin, në 2002-shin. Në 2002-shin? Po. Me letra falso. Në 2013 e kam marrë me letra të rregull. Është përgjegjësi e madhe që unë të flas me letra falso ose jo, kur tu unë kam një vendim gjykate. Dhe unë mendoj që vendimi gjykatës, njësoj si kundër dhe ju që e keni marrë po me vendim gjykate, nuk mund të pretendoj që e keni fituar me letra falso. Unë duat ju bëj vetëm një pyetje, në momentin që ju keni hapur një gjyq në 2016-ën, dhe ndërkohë këta zotrit e kishin marrë pronën për para jush, ju pse nuk e keni bërë palë në procesin tuaj? Pse si keni thirur si palë? Po pse ta kryon për palë? Po kanë qenë me certifikat të pronësie? Dhe këtu, shifit që kletra gjitha, ata janë të rapushit, nuk janë të avdylit. Tani, pikërisht pse janë të rapushit dhe jo të avdylit, unë po ju them që kjo pronë është vënë njëherë në emër të njërit. Si është e mundur që është hequr këtyre dhe i është vënë avdylit? Këtë duat di. U bë pra se Yri Ibrahimi, gjyqi atyre, e kam bërë që është i biri avdylit, që është i biri rapushit. Më falë, a keni bërë ju një gjyq pas këtyre? Ky është gjyqi i fundit që keni bërë ju. Apo jo? Dhe keni fituar pronën. Gjyqin se e dinim se prona ishte do vetë e vend. Pronën a i vodhëm, ne bëm gjyqin morën pronën tonë. Atere, të lutem, pse nuk i bët palë këta zotri në këtë gjyq? Që edhe këta të sidhin argumentat e tyre? Këtë po ju them. Ne nuk odhëm ata në gjyq, odhëm këthimin e pronave dhe zyrën e registrimit, si e dhanë të pronë. Duhet ishte dhe pala kjo që përpronar në atë ko. Pra ti e ke hedhur zyrën e registrimit. Për qëfar arsye? Sepse e kishte vënë pronën e emër të dikuj tjetër. Apo jo? Pala që tuj ti e qumë prokurori. Pronën është falsifikur. Pra ju jeni mjaftuar me prokurorin dhe nuk i keni bërë palë. Ju e dini që tani zotrit më falë. Artan, ju e dini që ato kanë hapur një gjysh tjetër? Gjyshtari nuk nga kërkoj që ta bonim kërkorin gjera tjera, ato që nga kërkojë të qumë, unë nuk jam masë avukata zhjithtarë, ato që kërkojë gjithtarë, unë qova dokumentat, qova prokurorisë, qova që më kërkojë, qova në... Pikërish, pra, pse zoti Bujar Musa nuk ka kërkuar që të vijë dhe pala, ka gjithë në qërkuar si pronar, kjo është një problem sigurisht jo juaj, po i gjykatës. Atere, të lutem, sot juve jeni pronar, i vetëm i kësaj prone? Jo i vetëm, një pronar me gjithë... Jo, duat të them familia juaj, familia juaj. Po. Jo pronar i vetëm. Aktualisht e dini që është hapur një gjyq për sëri në gjykatën e rrethit gjyqësor, Elbasan? O, kanë hapë 7 gjyqë ata, 7 gjyqë kanë hapë, 7 gjyqë i kanë mëllë, ja kanë mëllë gjyqëtate, s'kanë dokumenta. E po i mëllë ata bashkëpuntarë të ujë, mëllë. Në durës, ku nuk e kanë hapë gjyqë, në durës... Jepo të jepo, prej për dhe jepo, jepo para se skopën edhe. Dhe ju tonë, fundimisht që jeni vetëm ju, juve nga ju vjen pronat, lutem, se zotri thonë që ju vjen nga gjyqëshi, juve nga ju vjen? Nga gjyqëshe, e në nga gjyqëshe. E gjyqëshe jo së figuron këtë ka vdekë 1928. Pra, ju thoni që ju vjen nga gjyqëja, apo jo? Nga zonja kush? Nuk e ndryshon do të historinë të masë që vjetës, jo. Mirë, Artan, unë ju falenderoj, vazhdojnë në antishtë një të sansë publike pranë televizionit klanë, dhe në qovë se do të keni ndojnë problematikë, unë juftoj, sigurisht... Suja të rrisë, që kë nuk figuron asë gjallë i vdekur, si e more pronë në këti? Mirë, a është një problem tjetër, unë kam një certifikat negative që sa po ma dha zotë i shpëtim, pikërisht e viti 2017 kohë në cilën ju keni qënë në gjyqë, ku thuet që pas ju kontroluan regjistrat themeltar të fshatit Guras të vitit 30, 25, 50, vërtetojmë se nuk figuron as i gjallë as i vdekur, shtetas i Avdyl Azizolli, regjistrë më të hershëm në arkiv për të fshat nuk kemi. Sa po mu dha pra një certifikat negative nga gjendja civile për të cilën shpëtimi pretendon që normalisht Avdyl Azizolli nuk ka ekzistuar fare në atë zonë. Oke, juve jeni përsërin proceset tjera, por nuk më shqetson shumë këj fakt, zoti shpëtim, ju do thoni me drejt që zonja eni, neve na dhëm të prona, ndërko që mua më dhëm diku tjetër, që juve në moshën që keni, vini dhe jeni në një konflikt familjar kaq të rënd mes jush. Atere, në kushtë është këtila dhe arkanit ta? Ka 5 vjetë i rri vetëm, tek po në shpi. Ashtu lëzima? Po pse?
Po kërë ikën e kalamaj, da janë, ja shtetit, bërë në shtetit, ikën. Ja këto lau, këto bëllë që fletë kërë këshumë. Zonja Emi, këtë organizojmi ne. Tani unë lullzimin që e ka, pra fjala popullore thotë, ne na u ikë uania, po merremi me litarët. Po. Në kuptimin e fjallës. Po. Zoti lullzim, duke dëgjuar dhe Zotin Artan, Zoti lullzim ta dëgjoi dhe të reagoi, se Zoti Artan ngre versionin që këto pozien e thotë, o, sa mirë është për mua. Sigurisht pra, sigurisht, po pra, kjo është e gjitha. Mirë po faktet, janë kokëfort. Po, unë sa po e thash, prona jon rrjet që nga viti... ka bërë një gjyq, të lutem, në datën 13.5.2016 është dhënë vendimi, dhe palë në këtë proces ka qenë Agjencia e Trajtimit të Pronave, bashkë me Zotin Refat Frakulli, për ndryshimin e vendimit të vitit 2000 të Komisionit të Kthimit Pronave. Tani unë dua të kuptoj nga gjyqtari dhe jo nga Frakulli, sigurisht, që si është e mundur kur prona ka qenë regjistruar në emrin e këtyre zotrive, minimalisht është dashur një thirrje nga gjykata që kjo palë të marri pjesë në proces, pavarësisht pretendimit që thotë Zoti Frakulli që këto janë me dokumenta falso, mund të jetë edhe vërtet ky fakt, por ama ka qenë detyrim që nga ana juaj, Zoti gjyqtar, këto palë të ishin në proces, të jepnin argumentat e tyre dhe më pas sigurisht që është gjykata ajo në fund që vendos. Nuk diskutohet, por prona ka qenë dhe derisa ka qenë regjistruar, pala duhet të ishte në proces. Po i them dhe njerë Zotit Frakulli më thej që ka qenë zyra e regjistrimit, të lutem, kadastra, jo. Nuk e ke pasur, Zoti Artan, ke pasur vetëm Agjencinë e Trajtimit Pronave, nuk ke pas zyrën e regjistrimit të pasurive, ka ndryshim të madhë. Pra, po të ishte zyra e regjistrimit pasurive, sigurisht që do thonte të vi dhe pala në proces, se nuk mund të afshi zyra e regjistrimit një pronar që është aktualisht, nga një vendim që sjellë ky zotria, ku palë nuk janë fare ata të cilët janë pronar. Është pak çudi se si ky vendim ka ngelur në fuqi, nuk është goditur, me gjitha të, juve po vazhdoni besoj sot, po mua më shqetson edhe njëherë, ky dyshim i thellë që ju keni midis lulzimit dhe Artanit, apo dhe familjes Frakulli, ku qëndron në thelb? Çfar trastie të themi e akuzoni Zotin Lulzim që e keni sjell këtu në seancë të lulzimit? Ja, logika ime, edhe lulzimit ta dëgjoj, po? Si është e mundur, nga viti 1927 e pronës, besor, e pronës tonë, po? Edhe lulzimit bashkë. Po? Është gjë që e thejë herë. Të lutem, deri në viti për 2016 që u kujtun ata prej 90 vjetësh, pa dokument po nga qarku Elbasan, që nuk njifem fare. Ju dyshoni që ja ka dhenë lulzimi? Po i me logika më qonë se 90 vjetë, 90 vjetë, pa titur. Nga e drejta nuk kam frikë, më digjoni herë. Nga e drejta, dhe nga vërteta nuk kam, ashtu. Po. Drejtësia shqiptare dhe tjetë, anë më dhejtë, me drejta, së thashtë që këmër para, drejta i drejti do shqyte, për nuk më dhejtë. Unë i kam akuzur dhe akuzoj akoma për korupcion. Tre prokuror që janë atje. Dy hipotekusit që kanë qonë që registroshin pranat. I di vërtatë Shqipërisë gjithë institucioneve, kryeministit, ministrit të drejtësisë, ti jetë shqiptar që unë, i 116 herë ke ministria drejtësisë, të drejtë ke ti, edhe letrën që ja kemi quna, më fali, se du ta majnë dhe i farë kovidense. O ti, ma ka bërë... Ti po koti me letra, djo. O e nuk po fitoj me letra, po këtë të tjera, ne kemi vendimin e gjykatës formës prerë, orë ti zotni. Ti kupto këtë, ti merresh nga e para prap, hyre në lojnë e Frakullit. Po. Në lojnë e Frakullit, e akuzoj për të korruptur. Ore, ti e shi në brigjen. Se nga ka thonë, i 100 milion lek i kam, pranë juve nuk u le. Po kjo është teorike. Po ku ti thua, thua këtë gjithë, dhe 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 d dhe ta hy dhe rikthehet akoma nga e para. Juve kë përfajsoni sot, Zoti Shpëtim? Unë përfajsoj tre pjestar të familjes, jo të familjes time, tre kushërit që kam, që janë pjestar. Dhe ju nuk doni që lurzimit ju vi pas në këtë histori? Lurzimi ju vi pas se ka probleme me lojikin, paraqitet me letra, fotokopje, jam... Në është përfajsusi motra dhe stetë. Dërsa këtu bëhet fjalë, kur të vesh... Qëfar i kërkoni atere? Qëfar i kërkoni? Do përkurëm, do përkurën i shkendit ky. A, pra, kjo është si e prokurën. Po nuk i hapo përkurën, si dojme. A, shko që më bënë?
pra Ky nuk merret me gjyqtar tani që kemi 5 vjet, hap gjyq, myll gjyqet, hap gjyq. Ai atë po merret, po juve ju kërkon prokurën, do t'ja jepni prokurën? Këtit. Po. Po, kaq duhet ta kuptojmë ne vetë gjithë, këta që na ndjekin këtu, ja duhet ta kuptojnë që llogaritë çar modeli është ky, që t'i japim prokurën. Unë jam modeli shumë i mirë, i besueshëm. Do ta jap ti prokurën. Vet prokura. Ta jap ti prokurën, ja jap artikut. Me një shitë ta hyn, kush fiton? Do të thonë ti e gatshëm. T'ja japësh artikut prokurën dhe jo shpëtimin që ke kushërim parë. Jo, qëllim e thotë, artikut ja jap, ty ta jap prokurën bash ti jo. Shi, ne jemi kushëri, thot. Vjen natje e zonjës Erë. Të buani gjithë. Por kur s'ma jep mua. Por le çka ke bën sot e 5-6 vjet. Le çka ke bën sot e 5-6 vjet. Ti s'po kupton se çka ka bën sot këtu. Jo, jo. Çka po bën sot këtu? Jo. Prokura jepet në mirë besim, ti thua zonjës se ne ja jap dhe un jam i kënaq. Le t'ja japi se un kam besim këtu. Jo, s'ka problem. Tu flitet tani që të ketë përfaqësues. Pastaj juve si familje tër vendosni kujt do t'ja jepni, s'ka problem. Jo, kam vendosur, kam prokurat, ja ku i kam këtu, un i kam të 7-ta, e 8-ta si jep. A, pra, vetëm zoti Lulzim. Jemi me 8 prokura. Dhe kjo sigurisht sjell një dyshim, apo jo? Vetëm Lulzimi që si jep. Me 4 i kemi grumbulluar të 8 prokura dhe kemi 4 persona që po interesojmë kemi sot e kaq vite. Ti thash, ne sikemi sjell pengesa asë, nuk prokurë unë kam. Motrave dhe vëllezërve të mi. Ore, po duhet për të pjesëtarë dhe rekuptojë. Ne vetëm pranishim jemi. Do vëmë gjyq ne. Atëre ti nuk e je prokurën. Atë ti jo. Ja pra që këtu shikojeni zotëri, qarë veprime është pa përgjeshme bërë. Pra e ti mund t'jesh burmanisë të ushtë, pra ty është njeri u që nuk dokumentat, presë të pyllin e thot jo, unë vi vetë. Po jo, vi vetë. Do të presë pyll akoma dhe si kur të arim të amarim, do të presë me kokën e vetë pyll kundër 7 vetave. Po shkojnë pregorim, ka zdo. Pra, shikojnë sa i pa përgjeshme. Shkojnë pregorim, ka zdo, se përnon pregoria mu. I e pja zonjës Eni, prokurën, se ne pranaj kemë marë. Ose shkjala për gjelozi. Me besimi. Pa që ju të keni unitet për ta familjes, sepse veç e veç juve nuk arini do të të shpëtim. Po pra, kjo është logika në cilën unë duat eci. Zonja Eni. Familjet kur janë të mdhaja, është mirë të jenë bashkë, të kenë një përfajsus. Po pra. Dhe të ketë një mendim. Atere. Zoti Shpëtim. Juve sot përfaqësoni 7 pjesëtar. Zoti Lulzim përfaqëson familjen e tij vetëm. Familjen e tij. Po, sigurisht. Dhe ai pretendon dhe thotë që unë do të vi vetë në këtë gjykim, se dua të dëgjoj, dua të marr pjesë. E kuptoj që për juve ndoshta nuk është shumë e këndshme, por megjithatë nuk mund ta ndalosh një nga pjesëtarët të vi prezente në gjykim. Jo, nëse kemi prej ashtu e kemi ta emrin. Atëre, Lulzim, juve jeni dakord ta lëshoni këtë prokurë apo jo? Po, ty po. Ja. Jo shpëtimit. Jo, e shikon pra i pabesueshëm. Pra, atëre, sa njëri i pabesueshëm s'ka besim. Megjithatë duhet ngeleni i kënaqur që të paktën ai pranoi që të marrë një njerëz tjetër. Qoftë Enin apo dikë tjetër s'ka rëndësi. E rëndësishme është që ju të mbrojeni përpara gjykatës me një njerëz ligjor. Po. Kjo është shumë e rëndësishme. Atëre, zoti Lulzim, po i thoni këtu publikisht, bini dakord që bashkë me trashëgimtarët e tjerë të merrni një përfaqësues ligjor për të vazhduar gjykimet pranë gjykatës? Ne kemi kaq vite që e marrim, do vazhdojmë të marrim deri kur tash se halloja nuk çat në Elbasan. Mirë, ky është një mendim i juaj, unë nuk kam këtë mendim për gjykatën, normalisht. Shpëtit, unë falenderoj. E rëndësishme është që deri diku e gjetëm gjuhën, jo të plot, por megjithatë, mjafton që ai erdhi, foli, pranoi pak a shumë ato që ju that. Lulzim, të faleminderit. E rëndësishme është të ikni bashkë në Elbasan. Do ikni bashkë? Ata nxirën hyrje tjetër, mua nxirën hyrje tjetër. Po ti shikoj. Jam shumë i revoltuar. Je shumë i papërgjegjshëm. Njerëzor. Po forca të ilaçe, alkooli. Po fillojmë nga e para, kështu që dërgojmë publicitetin sepse do vazhdojnë gjithë. Faleminderit. Faleminderit. Publicitet.